të thjeshtat në politik janë edhe të komplikuara. Po atë gjuat më vëmëndje është një muzikë që ne e vendosim dhe e kemi një hymnin e Fresh Voice-it. Dhe hymni i saj, e refreni i saj, është i përkthyer nga anglishtja, është dëshëroj të di, a mund të më duash sërish. Është një hymn që ne politikanët, e rinj dhe të vjetër, ja përsërisim këtij vendi, kësaj nëne të dashur që quhet Shqipëri, pa dashur të përdor asnjë lloj metafore, çdo 4 vjet, nëse ky vend a mund të na doj përsëri apo jo, ne dhe ëndrrën tonë që përfaqësojmë atë. Pavarësisht se kemi një barr me mëkate. Por sigurisht në çdo moment vjen një brez tjetër, i cili do të marr jo vetëm stafetën e drejtimit Partisë Socialiste, por edhe barrën e ribërjes së propozimit në emër të Partisë Socialiste për të ardhmen e vendit që do të drejtohet Shqipërisë dhe shqiptarëve. Së bashku me konkurentët dhe së bashku me Fresh, do të argëtohemi së bashku, do të punojmë së bashku, po mbi të gjitha do të fitojmë së bashku me Partinë Socialiste dhe Edi Ramën zgjedhjet e 2017-s për gjeneratën tjetër. Ne si uri jemi pak në pozitë vështirë se kemi dy gjysma jonë këtu është në konflikt interesi. Kemi një nuse nga Fieri, që është në krahun tim të djathtë. Kemi dhe Gazin, që ka ardhur sot një dhëndër nga Fieri.